Ndërsa motorët e avionit nuk ishin dalur ende, gazetari Evan Gershkovic ngriti në ajër nënën e tij Ela, duke e përqafuar fort në njëri bashkim prekës që shënoi dhe fundin e 491 ditëve të qëndrimit të tij në një burg rus. Pak momente më herët ai kishte përshpëritur faleminderit në vesh presidentit amerikan Joe Biden, pasi zbriti në tokë amerikane pas një loje mahnitse shahu politik në prapaskena. I mbajtur në Rusi në akuzat të sajuara, Evan më në fund u largua nga qelia e burgut të tij 3 metra me 4, ku kishte kaluar 23 orë në ditë në izolim, të enjte në mëngjes. 32 vjeçari u dërgua me një avion sovjetik në një aeroport në Ankara të Turqisë, nga ku më pas vazhdoi për në Gjermani. Ndalesa finale ishte në Shtetet e Bashkuara, ku mundi të përqafonte familjen. Është një histori e denjë për një film të Hollywoodit, por në thelb e gjitha është një histori e dashurisë dhe vendosmërisë së një nëne. Ela Milman ka luftuar pa u lodhur për të liruar djalin e saj, duke organizuar fushata mediatike, duke u takuar me diplomate, duke lobuar personalisht te Joe Biden apo kancelari gjerman Olaf Scholz, të cilët ishin hezitues për lirimin e një vrasësi të profilit të lartë që kërkohej si kusht për një marrëveshje. Sprova e Evan Gershkovic nisi kur ai po punonte për Wall Street Journal, 2500 kilometra larg nga Moska në Jekaterinburg. Ai u arrestua atje nga agjentë të FSB-s, shërbimit sekret rus, që e akuzuan për spionazh për llogari të CIA-s, dhe ai përfundoi në burgun famkeq Lefortovo të Moskës. E kur një ditë ju kërkuaj që t'i shkruante Putinit një letër ku të kërkonte falje, ai kërkoi që presidenti rus t'i jepte një intervistë atij.